Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim një sallat turshi me perime të ndryshme të cilën mund ta përgatisni dhe ta ruani për në dimër. E mira e kësaj recete është që nuk do të përdorim as konservues, nuk do të bëjmë as vlimin e perimeve apo të kavanozve, si dhe nuk do të përdorim as ujë të ftohtë apo ujë të ngrohtë. Pra është një recet shumë e thjesht me pak përbërës, mund të konsumohet në çast ose mund të ruhet dhe të konsumohet për më vonë. Perimet mund të zgjidhni sipas dëshirës, unë për këtë recet kam përdorur lakër, domate jeshile, spec dhe karota. Është një nga turshit që unë e preferoj shumë, prandaj sot vendosa që recetën ta ndaj edhe me ju. Për këtë recetë unë kam përdorur gjysmë lakre, pra po themi rreth 1 gjysmë kile lakër, kam përdorur një karot, 3-4 domate jeshile dhe një spec. Sigurisht për përgatitjen e kësaj recete dominon lakra, por unë kam pështuar edhe perime të tjera për t'i dhënë një shije edhe më të mirë kësaj recete dhe në mënyrë të tillë që perimet kombinohen me njëra tjetrën dhe kjo turshit marri shije më të mirë. Tani ju jeni të lirë të veproni si të doni, po të doni mund të shtoni edhe më tepër perime, ose mund të përgatisni si që kam vepruar unë në këtë rast. Ajo që do të bëjmë është thjesht pastrimi i perimeve dhe bërja atyre gati për t'i prerë. Në fillim do të presim lakrën imët, sa më imët keni mundësi, dhe pasi ta presni lakrën, e shtoni tek ena ku do të përgatisni edhe turshit. Më pas do të presim edhe perimet e tjera, do të veprojmë njësoj, siç veprojmë edhe me lakrën, pra do t'i presim imët. Edhe kur keni përfunduar me perimet, i shtoni të gjithë tek një enë ku do të përgatisim edhe turshit dhe më pas tek ena do të shtojmë edhe përbërësit e tjerë. Unë kam përdorur për këtë recet pak piper të zi pluhur, kokra piperi të zi, kam shtuar 2 lukë çaj ose 1 lukë gjelle me rigon. Rigoni është erza që jep një shije specifike kësaj turshie, prandaj mos nguroni që ta provoni dhe pasi ta provoni do të më jepni të drejtë që rigoni në këtë recetë shkon shumë. Mund të shtoni hudhra sipas dëshirës, por unë në këtë rast nuk e preferoj ta shtoj hudhrën. Do të shtojmë gjithashtu 1 lukë gjelle me kryp, megjithatë sasia e krypës varet edhe nga shijet tuaja, por edhe se sa perime do të përdorni. Do të shtojmë 1 gjysmë lugë gjelle me sheqer, më pak se gjysma e lugës me limantos. Përdorimi i limantosit kur përgatisni turshit, sidomos turshit me lakër, është i domosdoshëm sipas mendimit tim, pasi në këtë rast jo vetëm që turshit nuk bëhen shumë të thartë, por përkundrazi bëhen shumë të mira dhe limantosi e ndihmon lakrën që të qëndrojë edhe fort, por edhe të mos ndryshojë ngjyrën, pra të qëndrojë e bardhë derisa ju ta konsumoni. Sepse shpesh kemi vënë re që kur përgatisim turshi me lakër, lakra pas një periudhe fillon të ndryshojë ngjyrën, por në momentin që përdorni limantos, lakra qëndron e bardhë. Provojeni dhe ta shikoni që funksionon shumë mirë. Dhe gjithashtu, për këtë recetë nuk mund të mungoj edhe përdorimi i uthullës. Në këtë rast unë kam përdorur rreth 3 lukë gjelle me uthull të bardhë. Në këtë rast është uthull molle,
por edhe përdorimi i ufullës varet shumë nga shijet tuaja, si edhe nga sasia e perimeve. Nëse doni edhe më të afët, sigurisht mund të shtoni edhe më tepër ufull, por sigurisht më të sugjeroja që në fillim t'i shtoni pak dhe ta provoni her pas here turshit që keni përgatitur, dhe në momentin që mendoni që ka nevoj për më tepër krip apo ufull, mund t'ja shtoni më pas. Gjithashtu do të shtojmë edhe 3 lugë gjelle me vaj. Mund të përdorni vaj gjelle normal ose vaj ulliri. Tani të gjithë përbërësit do t'i trazojmë së bashku, duke i shtypur nga pak me duar. Nuk do t'i shtypim shumë, shumë pak dhe let, dhe në momentin që i keni shtypur ashtu si që duhet, më pas do t'i mbushim në për kavanoza ose dhe në për enë plastike nëse do t'i konsumoni brënda një kohë të shkurtër. Në këtë rast, unë kam përdorur enë plastike duke qënë se këtë salat turshi që kam përgatitur do t'a konsumoj brënda kësaj periudhe, pra brënda një periudhe shumë të shkurtër, por nëse do t'i ruani për një kohë të gjatë, do t'ju sugjeroja që t'i fusnit në për kavanoza, të cilat do t'i mbyllni mirë dhe më pas i ruani në frigorifer. Do të shikoni që gjatë kohës që ju keni shtypur lakrën me përbërësit e tjerë, në fund të enës do të shikoni edhe lëngun që kanë lëshuar perimet dhe lëngun mund të ashtoni kavanozve brenda. Pasi i keni mbyllur mirë kavanozët, i ruani në frigorifer, mund t'i konsumoni brenda ditës ose mund t'i konsumoni pas disa ditësh, ose nëse doni mund t'i ruani për një kohë shumë të gjatë në frigorifer dhe t'i konsumoni për më vonë në dimër. Nëse keni ndonjë zonë tjetër të freskët në shtëpi, mund t'i ruani edhe aty, por unë gjithmonë preferoj që këtë lloj turshie ta ruaj në frigorifer, duke qenë se këto janë turshi që përgatiten pa ujë, pa vlim dhe pa konservues. Tani nuk na mbetet gjë tjetër veçse ta provojmë. Ua sugjeroj që ta provoni në shtëpinë tuaj edhe më besoni që do të ngjeleni tepër të kënaqur. Kjo është edhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju të dashur miq. Shpresoj që ta provoni edhe ju për familjet tuaja. Nëse po, mos hezitoni të jepni një like kësaj recete, si dhe ta shpërndani me miq dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos ngurroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme, bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.